qyre tash, për shembull në fshat, o kon një farë jetese shumë ma e bukur. Pse? Ki pas krejt bio. Bio. Tash, populli për shembull fshatarët që vijnë kësajde, domethonë lypin qytet me ardhë. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë, mirë ka do zoti. Ju jeni mirë? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Pa, ka Gjermania jemi, Gjermani jemi. Domethonë jeton në Gjermani. Po, po, jetoj në Gjermani. Po, po du me të pyet. Ma mirë me jetu në fshat apo në qytet? Vallahi në fshat. Pse? Pse është ajri ma i pastër. Ajri ma i pastër. Ajri ma i pastër. Vetëm kjo? A? Vetëm kjo? Vetëm kjo. Rregull. Nëse të pyes për shembull ndër vite, sa ka ndryshu jetesa në fshat? Ë, ndoshta ti nuk jeton, po sa ke dëgju, sa e din. Ka ndryshu fshati nga fshati ku më parë për shembull para 10 vite, para 20 viteve, mënyra e jetesës në fshat. Shumë. Me sot. Shumë. Shumë ka ndryshue. Çka ka ndryshu si Pa, qyre tash, për shembull në fshat, o kon një farë jetese shumë ma e bukur. Pse? Ki pas krejt bio. Bio. Tash, populli për shembull fshatarët që vijnë kësajde, domethonë lypin qytet me ardhë. Pa qyteti është qytet, okej. Ama fshati e ka një farë ndryshese shumë ma të mirë. E për ata, domethonë, thom, afër 50% ka ndryshim. Ka ndryshim.